Acho que não está a explicar uma ironia. Acho que eu fotografiei fundo e depois escovo em Germania. Foto já meto dóxorin. Que tu achas mania puxem? Ah, me puxem, mas. Puxem. Ok. Se Germania não gosta de burro. É como dizer, dóxorin para chegar que... Ou se a partneira nem está estando, para chegar que tinha uma chela de vida basque. Se os jachos-me de vieja. Para andar isso, não gosto de chamar vez de música, posto nenhum de criticar se te mato no live. Por isso que não é uma suma na boa raves. É só com este que eu me falo eu, é que vou cá bem, boa noite eu estou, ruio. É de nenhum de bastante te mato no live, é como posso. Tani, te duje toni na Germania. Oh. A ti boni letra de cuia, a ti a boni? Te dut. Te dut. Bo. Fili me shka shku ai, pastaj unë zhjela me lonë jetën time të vjetër këtu në Kosovë dhe me bo sakrificë me shku atje, edhe sigurisht që këmë bo punë ndryshme. Dhe... Ok, kur jemi të punët, qëfar bënë në fillim atje? Se para se të kalosh tek muzika, para se të bësh për shtypje Gjermanëve, ti nise një punë tjetër, krejtësisht ndryshme nga muzika. Po, dhe më thëmë pri profesoresh, këmë kalu në ndim stacion në spitale dhe pastrim, dhe më thëmë pastrimin dhomave, u do është mja dërgu pacientave bukën, përshkak që u konë dërë pak të puna që mujnë me të marë pa gju. E kom ditë veç anglishtën, e cila Gjerman të fort nuk kanë qef me të ndëgju. Tu flasë një gju jashtë a Gjermanishtë, se e kanë atë mendimin jetu vepru, pëse së pëmësën. Puna e parë, pastaj, sa së gjatë i kjo? Ka së gjatë vetëm një vjetë, se kom mundu me gjithë shpirt me mësu gjuën, kom shiku, kom marrë librat fëmive, i kom përkthy në Shqip edhe i kom shkru në Gjermanisht, kom shiku seriale prej fillimeve, dhe më thënë, se nuk është gjuat që vetë ndëgjën, është që dush me praktiku, pas taj kalova, isha dhe koha koronës që kom pak ma fështirë për mu, pas taj kalova si shqitëse, brenda një vitit. Shqitëse? Po, shqitëse me një dyqan dekoresh. Okej, sa zgjati kjo? Kjo zgjati një vit, pas taj vitin e fundit, që tani vetë se bëjë si puna dhe më pëlqenë shumë, është jashtë ta muzikës, është jam si ndimëse infermire për njerëzit me nevojat veçanta, cilët smundjet i marrin pak ma vonë. Për shambull, kanë pas një të normali si ne, edhe në moshën 30 vjeqë e ka pas një multiskleroz që e ka përfshim një pjesë trupit, edhe thjesht, nështë e janë drejt që ditë. Po muzika? E praktikoj. Si e gjete vetën të muzika? Qka ndikoj? Në qovë se folmin aspektin e punës, është që ja këmë dhona dhe aty vini ide me pacientat, bo me, dhe më thënë, vim fizioterapit, dhe për mes muzikës, fillojme mi bo fizioterapit. Janë ilëshojnë e këngët, edhe fillojnë mi bo lëvizjet, që të njëtën ko është fillon muskujt me pas, mos me pas shtangim, përshkak që smundjet që se nuk ki lëvizje, aq ma shpejt fillon deformimi në këto lojet smundjeve, si dhe të njëtën ko pacienti është fiton, dhe më thënë, energjit mirë, ka pozitivitet, si dhe ka një pikpame matë mirë për jetë.